Libri mbetur në dorëshkrim, fjalët lindën dritën e yjeve, i shkrimtarit Beqir Musliu, prezanton krimtarin e 69 shkrimtarëve të letërsisë bashkohore botërore. Fjalët lindën dritën e yjeve, panoram e poezisë bashkohore moderne, shekullit 20 kryesisht, ku janë përfshirë autorët e zgjedhur të katër anëve të botës, gjithse 69 autorë, dhe zgjedh poezia më e mirë e këtyre autorëve që për herë të parë vjen e botuar në Shqip, në Kosovë në Shqipëri. Është botimi i parë i këtij lloji, që është përgatitur nga shtëpia botuese Beqir Musliu. Realisht është botimi më kapital i ynë deri tash. Është përgatitur nën përkujdesjen e profesor doktor Anton Nik Berishës, njëri nga studiuesit më të mirë të letërsisë shqipe sot. Dhe ka dalë një votim të jetë i mirë, për dhe shumë i domosdoshëm për letërsinë tonë, veç mas në kohën kur vrenë turbulenca, ndrydhje të vlerave letrale në letërsinë tonë. Votimet e këtila janë një infuzion i mirë dhe një përvoj plus për autorët e rinjë, që të mas bezat e rinjë të cilët nuk i kam suar më rrët, ose nuk i kam ndesh më rrët këta autor. Kështu që është një botim që i avlen thjesht të kërkohet, të lexohet edhe të mësohet shumë prej ti. Natyrisht edhe përgatitja teknike e këti libe është për më përshëndet, është një botim shumë i mirë ekskluziv. Autori ka qenë njërin nga shkrimtarët tanë të letërsisë bashkohore, më i dëshmuar i thuaja, Ramadan Musliu, i cili një kalon edhe një antologji balkanike dhe një antologji tjetër të poezisë boheme, të cilat presin dritën e botimit, besoj me kompletin që do të pasoj nga dikush tjetër. Poeti Naim Fetaj i takon brezit të ri të poetëve në Kosovë. Jënë poezitë të ti që i mbetën në dorëshkrim, thuja i kështë gati, po nuk arriti të presë botimin e tyre. Ne si shpi botuse me që i këshim botuar 3 libra të ti më herët, morën për Shqipër bashkë dhe për mes miqve të ti, miqve të Naimit, Arif Mulliqe dhe 2 nipëve të ti. Thjesht mbledhëm poezit, normalisht bëm redaktimin e gjitha ato, dhe ka dalë një botim të jetë i mirë që i bënë një letërsisë tonë edhe vetë Naimit, pavarësisht se ai fizikisht nuk është në mesin tonë, me titullin shumë simbolik, ende është të rinë. Naimi e thellon në vokacionin e tij të mëhershëm si poet i revoltës, i mbledhjes, i thënjes hatës asaj që ndjen, po përmes figuracionit artistik normalisht, është një nga poetet më të mirë të këti brezi, po sidomos është i ndërlidhur se shumë me folklorin shqiptar, të cilën e bartë, e këthen në artë përmes poezisë, dhe pikërisht edhe kja ka bërë edhe më të pranueshëm tek lexuesi. Personazhet e 40 tregimeve të përmbledhura në librin Figura e 17 mund t'ju duken të trisht, absurd, filozofik apo vrastar, të humbur në botën arkaike apo mbledhës të kujtimeve fëmijërore. Andaj, keni kujdes me ta. Trajtoni si veten. Figura e 17 e afrim dhe mirët, e cilë e për të cilën e shkev e libre i dytë në tregime, dhe ka dhe 4 botimet e tjela me poezi, ma te përshuat si poet, me që është lezuar ma shumë poezi e ti, po tregimet e ti, 20 tregimet e ti, vërtet dëshmojnë se afrime, ma te për ka afrimitën në fushën tregimet, dhe pa e lonë, onash edhe poezin, po perspektiva e ardhmja e afrimit dhe tregimit tonë, menaj se dhe të arket piknisje po këtë liber edhe dhe të erikthejet. Edhe i hershë në vitet të 10 e kur tregimin e kishim të shkuar në formën më të mirë, po edhe ishte, nuk ishte produkt deficitar, po tash është shumë i munguar,
Besa që me këto votime, në një mënyrë plotësohet kjo mungesë e tregimit. Vepra me tregime e autorit Biser Mehmeti titulohet Heroi i Mohuar. Pse e rada, për shumë, Biser Mehmeti vjen me tregime, është në shuat për romancier, ka dikon mi 8 romanet botura dhe i tash, po kse e rada, vjen me tregime, me që si shtëpi botu, se beqim mos një, e kemi kushtuar rëndësit më te për tregimet këtë vetë, me titull shumë dhe më thënës Heroi i Mohuar, ku është quhet me një gjuhë shumë elokuente të zgjedhur, me një rrëfim që hulumton ndërdijen e personazhit, hyn në mesin e prezantuarve modern, bashkëkohor të letërsisë sot në Shqipëri në Kosovë. Përkushtimi për botimin e kritikës letrare ka rezultuar i dështuar për shkak të mos interesimit të lexuesve. Në viteve të kaluara i kemi dhënë rëndësi shumë kritikës letrare, po kemi dështuar në këtë aspekt sepse kemi investuar në diçka që realisht në treg nuk gjen lexues, edhe pse vazhdimisht ankohemi për mungesë të kritikës letrare. Prandaj edhe nuk zgjoha që ti parashes sot, po dy vitet e kaluara gjithë kapacitetet tona që kishim materiale dhe profesionale i pa të më orientuar pikërisht për krahas mungesës kritikës në kritikën e tronë dhe e pam që nuk ka mirë kuptim as nga ana e lexuesit as nga ana e institucioneve, kështu që këtë vit ju kthyem tregimit të ta shohim. Përkrahja e autorëve nuk do të mungoj asnjëherë. Ne vazhdojmë me mbështetjen e autorëve, me mbështetjen e mbështetësve të autorëve, më pak të institucioneve, sepse praktika deri tash me 12 vjeçare, si shtëpi botuese, më ka të reguar se më shumë do të mbështetemi në forcat tona, se sa në mbështetjen e institucioneve, për kundër disa të tjerve, që realisht e ka një mbështetje më të fortë institucionin, ne e kemi mbështetje autorin edhe lexuesin e autorit. Këto libra mbajnë vullën e shtëpisë botuese Beqir Musliu. Libri Barbarit Greke në Shqipëri është ribotuar pas 106 vjetësh nga Arben Kondi. Atëherë ju falenderoj që RTK Radio Televizori i Kosovës gjithmonë është ndeshëm ndaj çamërisë. Titujt të ri janë një pjesë e mirë e këtyre librave, si që është Barbarit Greke në Shqipëri. Libri Barbarit Greke në Shqipëri është një ribotim mbas 106 vjetësh, mbi të ashtu quajturën kryengritje Vorjo e Pirote në jugun e Shqipërisë, në zonën e Gjirokastrës, Sarandës, Përmetit. Është një nga ato organizimet djallëzore të Athinës zyrtare, e cila kërkon që t'i përsërisi prapë në kohën e sotme me, si që është me këta rastin e këti Fredi Bellerit, që identikisht dhe më thënë kërkohet që të helenizohet jugu i Shqipërisë. Në librin Barbarit Greke në Shqipëri, do më thënë, tregohet nga një shqiptar mërgjimtar i Përmetit në Amerikë, i cili vjen përshëndetur pavarësinë e Shqipërisë në vitin 1913, biles grupin e këtyre mërgjimtarve shqiptar në Amerikë, e pret emisar dhe vet Ismail Qemali në vitin 13, pastaj të malluar për vetlindjen kthehen se janë nga Përmeti. Por kur kthehen në Përmet, pa hyrë akoma në gryk kolcyrës, aty është ndezur, është sajuar kjo e ashtu quajtura kryengritje Vorjo e Pirote për të marrë Shqipërinë e Jugut si pas pretendimeve greke. Dhe ky Kosta Papa Tomori, ky djaloshëri, bëhet dëshmitar i krimeve më të latarshme që ka bërë Athina Zyrtare dhe andartët grek në jugun e Shqipërisë. Në jugun e Shqipërisë. To dhe më thënë sa kanë vrarë pleqë, fëmi, pa asnjë dhimbësori. Realisht në 1914, pra në këtë të ashtu quajtur kryengritje Vorjo e Pirote, përsëritet as më pak as më shumë ai genocid që kreu Milošević në Kosovë. Kjo është gjëja më e dhimbshme, është një lloj paralizimi.
figura të shquara të qamërisë, titullohet libri i autorit Arben Kondi, në cilin trajtohen figurat më të shquara të popullatës së asaj ane. Që nga antikiteti është mirë të përmendim, domethënë mbretëreshën Olimpi. Mbretëresha Olimpi ose nëna e Aleksandrit Madh është Epirote. Pra, kur flasim për Epirin, Epiri është Shqipëria e Jugut. Pavarësisht që sot një pjesë e mirë me çamrinë e krye e ka shteti grek. Dhe jo vetëm Olimpia, nëna Aleksandrit Madh, por këtu trajtohen në librin figurat të shuara të çamrisë, trajtohen figurat nga më të shuara që mund të zënë gojë Bilal Xhaferin, deri tek një çam ortodox që kontribuon shumë në aspektin pelagogjik këto vitet e fundit, siç është një studios Niko Stilo. Ai është me origjinë nga Preveza, nga fshatrat e Prevezës, pra nga ajo çamri që sot fletet tëra Shqipe, se janë çamrit ortodox aty, dhe ky Niko Stilo, një studios të prishquar, merret me pelagogjinë e shqiptarëve dhe sot ai jeton në Gjermani, por ka një sër librash. Pra, libri figurat të shquara të çamërisë fillohet me mbretëreshën Olimpi dhe vazhdon me figurat të shquara si Bilal Xhaferi e deri tek Niko Stilo. Pastaj kemi Gjinbu e Shpatën. Gjinbu e Shpata është një figurë tepër e njohur e mesjetës shqiptare. U është kryeprinci i Epirit me kryeqendër Artën, qytetin e Artën që për fat keq sot e ka Greqia, siç ju e dini, dhe e veçanta e kryengritjeve të Gjinbu e Shpatës, të kryeprincit shqiptar, Çampra, është se ai lufton në shekullin 14, lufton jo vetëm kundër grekëve ose kundër edhe dyndjeve fillestare të perandërisë osmane, por lufton dhe kundër sërbëve të Stefan Dushani. Në më thënë, një piti, Thoma për Lubovici, është despot në vitet 1380 dhe në 1385 është despot i Janinës. Dhe pikërisht, krye princi i Çamërisë, krye princi i Epirit, Gjinbu e Shpata lufton disa herë për t'i marë Janinës si krye qender e Epirit në atë kohë. Pastaj kemi figurat tjera, si që është rasti i Zerdës, shqiptaro vrasri Napoleon Zerva. Napoleon Zerva është ai kriminelli, është ai Miloševiqi i Çamërisë, ai që kreu genocidin e fundit në Çamëri, në vitin 1944, që vrau, që pastroj tër Çamërin nga Çamërit misliman. Por, unë duhet të theksoj këtu me kënajsi dhe me binde që ta din mirë shqiptarë. Edhe sot, Çamëria duhet dihet që dominohet nga elementi shqiptar, nga çamit ortodoks. Ata flasin si unë, si ju zonjë, pamvarësisht se është një shtypje madhe, është një ushtrohet një presion diktatorial nga ana e shtetit shoven. Grek dhe ata gjuhën shqipe e flasin brenda familjes, brenda fisit, e kanë vështirë. Për këtë arsye, siç dihet, ata nuk kanë as drejta për arsimim në gjuhën shqipe. Sa do që janë shqiptarë, sa do që e flasin shqipen, nuk kanë të drejta as për një të nxjerrë një gazetë etj. Ndërkohë që po të kthehemi në Shqipëri të Jugut, ne e dim që ai pak minoritet që ekziston në zonën e Sarandës, në zonën e Delvinës, pa zonë gojë Himarën, se Himara s'ka absolutisht minoritar. Himara është e pastër shqiptare. Si që janë dhe suljotët të pastër shqiptar, po kështu edhe Himara është e pastër shqiptare. Por janë ortodoks, kjo s'do thotë gjë, sepse feja, domethënë, Pashko Vasa i Madh thoshte një shpreh monumentale që feja e shqiptarit është shqiptaria. Vrasja e dytë e Marko Boçarit është libri që flet për një ndër udhëheqësit kryesor të revolucionit grek, simbolin e qendresës dhe lirisë. Marko Boçari ka qenë e do të jetë ndërbit më të shquar të çamërisë. Popullësia Çame edhe sot i kësaj dite e ruan të gjallë në shpirt kujtimin e birit të saj. Por libri Vrasja e dytë e Marko Boçarit thekson këto fakt të rëndësishëm. Por para se Marko Boçarit të kontribuoj për revolucionin grek, në emër të lirisë, se Marko është simbol i lirisë, por para se të kontribuoj pra për revolucionin grek, Marko Boçarit ka rritur që kundër perandërisë osmane në vitet 1821, në zonën e Çamërisë, në zonën e Prevezës të Artët, nën Alipash të Pelenën, në mirë kuptim me Alipash të Pelenën, ka bashkuar çamrit ortodoks dhe çamrit musliman dhe kanë luftuar së toku kundër perandërisë osmane. Autori Arben Kondi nuk është i përqendruar vetëm tek çështja Çame. Ndër krijimet e tija, për kushtim të veçantë zë
edhe Kosova. Po ashtu kemi dhe një libër tjetër që është i botuar dhe në frëngjisht së fundi, me titullin Tmerri, është prap lufta e Kosovës, por në këtë rast është një ngjarje prap shumë emocionuese, si personazh kryesor është një historiane franceze. Kjo është e martuar me një ndër generalet më të llatashëm sërb, që udheq genocidin ndaj shqiptarëve në vitin 99. Ai bashkë me shtabin e tij është vendosur në hotelin Pashtik Gjakovës. Kanë një djalë, mbasi kryet nga i shoqi, nga Zlatko Ivić, nga gjenari Zlatko Ivić, mbasi kryet masakra e mes, Natali Dofort franceze nuk e duron dot më, ikën, fshetas. Dhe gjë më madhështore është që ajo hynë në kolonat e shqiptarëve dhe shpëtohet del në Morinë me gjithse personat e llatarin e përdunimit nga ushtarët sërb, shpëtohet përsëri nga vajzat dhe nga gratë shqiptare që poshtu ishin aq të vuajtur në kolonë. Shtëpia botuese Çamëria me botimet e saja trajton historinë e Çamërisë që nga antikiteti e deri në ditët e sotme. Hapësire veçantë i kushtohet edhe Kosovës. Viktor Canosinaj, në librin e tij Hije e mbretit, që i kushtohet lirisë dhe dashurisë, vë përballë krijuesin me pushtetin. Ky roman, i realizuar artistikisht dhe me përmbajtje të rëndësishme, nxjerr personazhe të krijuara nga subkonsciencia e autorit. I pari trajton temën e përjetshme të pushtetit edhe të raporteve që ka populli i thjeshtë me pushtetin. Hija e mbretit është një roman që nuk ka lidhje të drejtë për drejtë me Shqipërinë, është thjesht një metaforë e përgjithshme e raportit të pushtetit me popullin dhe sidomos pushtetit me librin. Është historia unë si fabule ka marrë nga një perandor kinez i cili ditën e dytë të ardhjes në pushtet urdhëroi që të ligjëshin gjithë librat e perandorisë. Në me den që do të niste një bot tjetër, me regullat të reja, me ide të reja. Dhe këte e kam vendosur në një kohë dhe një vënd të pacaktuar, duke i dhënë për masa të gjithë koshme dhe të gjithë vendshme. Shë një roman për cilin kam përnuar më gjatë nga të gjithë veprat e tjera dhe konsideroj si veprën time më të mirë. Në krimtarinë, çdo shkrimtari ka një moshë pjekurie. Kur ai arrin pikun e vet, ajo është periudhë begat ku shkrimtari jep më të mirën e vet. Në romanin Çmimi i Atdheut, autori në qendër të tij ka marrëdhënien e individit me Atdheun dhe se si këto marrëdhënie ndikojnë në mënyrë të pashmangshme në fatin e të dyja palëve. E dyti i kushtohet Atdheut, siç duket edhe në titull, Çmimi i Atdheut, raporti i individit me Atdheun. Sa i rëndësishëm është Atdheu për një individ. Dhe siç e kam shkruar edhe në fund të librit, ky roman u kushtohet të gjithë idealistëve shqiptar, të gjitha korave që u vetëjuan për Atdheun. Çmimi është i lartë. Çmimi ndonjëherë që duhet paguar për Atdheun është vërtet shumë i lartë, shumë i lartë. Por idealistët janë një racë veçantë që gjithmonë që nga epoka e lindjes kanë sakrifikuar veten, kanë sakrifikuar pasurinë e tyre për Atdheun, kështu që është një gjë që edhe në të ardhmen do ketë idealist. Raca e idealistëve nuk shfaroset kurrë. Ky roman i dedikohet idealistëve të gjitha kohrave që u flijuan për Atdheun. Librat u prezantuan në panajirin e librit në Ferizaj.